بسم الله الرحمن الرحيم. برودكسيون إسراء يبرزنتان لجرات إسلام سيريوزيتيت إن إسلام غهوج أنيس راما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فلندريمت ظلافريمت إشوفن الله عز وجل أتى فلندرويم بتما تمضرويم بتما تعذرويم ذبتم بريتين ديم ذفالي كركويم ألوسم الله عز وجل شاء باشا دشبتيمي ذبكيمي زوتي تمض جل جلاله تيس بي Muhammedin alayhi salatu wa salam, bi familjen e tij të ndershme, bi shokët e tij besnik dhe bi të gjithë ata që pasojnë dhe do ta pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Vazdojmë me sonte me lehen e Allahut azza wa jall me dersat tona, duke lutur Allahun azza wa jall që më të vërtetë të bëj të suksesshme për neve në këtë botën e botën tjetër, edhe që takimet tona pas takimeve në këtë botë i bën inshallah në xhenetin e Firdausit së bashku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me shokët e tij dhe me gjithë ata burrat e mirë të cilët kanë ecë në rrugën e vërtetë, në rrugën e Islamit, në rrugën e pejgamberit alaihi salatu wasalam. Tema të cilën do ta trajtojmë sonte me lejen e Allahut azza wajal është një temë që më të vërtet ka nevojë besimtari që ta definon këtë temë dhe ta ketë të qartë në jetën e kësaj bote. Për shkak se kuptimi real i kësaj që ka të flasim sonte në lidhje me të, me të vërtet është një element i rëndësishëm për të praktiku edhe për të kuptu islamin në përgjithësi. Është element i rëndësishëm për të kuptu edhe për të zbatuat që kemi mësu në i deri tash. Ka të bëj me definimin e disa prej çështjeve të rëndësishme për të cilat, për të thënë fatkeqësisht, plot për muslimanëve nuk i kanë disa gjëra të definuara ashtu sikur se duhet. E kemi definuar dhe kemi folë për realitetin e liris nëse ju kujtohet, e pasaj të lumëturis, e pasaj të gjërave të tjera. Edhe sonte desi i sonte me lejen e Allahut azza wajal i takon mua kësaj natyrshmërie, definimi disa gjërave të cilat nëse kuptohen sikur se duhet, atëherë me të vërtetë do t'i mundsojnë dhe do t'i ndihmojnë besimtarit që të jetë më i suksesshëm në zbatimin e fesë tij në jetën e kësaj bote. Fjala është për një cilësi, për një moral i cili në gjuhën arabe quhet al-jiddiyya, që në gjuhën shqipe përkthehet edhe ka kuptimin serioziteti. Se si duhet të jetë besimtari serioz, si duhet të jetë i vendosur në zbatimin e rregullave të shariatit, në zbatimin e ligjeve të fesë të tij, sa duhet të jetë kjo shkallë e seriozitetit dhe si e definon shariati seriozitetin. Nga se në jetën e përditshme, nëse i referohemi fjalorëve apo jargoneve të ndryshme të kësaj bote, atëherë edhe nëse pyetemi se kush është njeri serioz në jetën e kësaj bote, dikush do të thotë, sikurse nështë edhe është ndëgjuar dhe nuk është diçka e panjohur për juve, njeri serioz në jetën e kësaj bote për disa për njerëzve është ai që e ka fytyrën e mrolur dhe flet pak. Sa më i mrol të më kon njeri, qaq më serioz. Kështu disa e definojnë. Disa e kanë definuar ndryshe në bazë të fizionomisë, edhe po se kam pa njeriu që i ka ndoshta mustaqet e zgjatura edhe ndoshta të drejdhura, kam thënë se ky ka i shtirë dhe serioz. E definime të tjera të ndryshme të cilat me të vërtet janë prezente në mesin e njerëzve, e ne dëshojmë të tregojmë se çka është serioziteti në Islam. Cili është njeri serioz? Ai që nuk kesh kurrë, nuk bësiesh asnjëherë, apo ai që i ka mustaqet me forma të caktuara, apo ky që kështu me radhë, cili është njeri serioz në këtë botë? E pastaj pasi që ta definojmë, do të mësojmë edhe si të arrim edhe çka në nevojitet neve seriozitet në jetën e kësaj bote. Islami e definon njeriu serioz, njeriu i vendosur, njeriu me parime, atë i cili e përfshin fjala seriozitet e definon me shumë ajete në Kur'an. E prej tyre është ajeti në surën An-Nisa ku Allahu Azza wa Jall i drejtohet edhe muslimanëve e edhe jo muslimanëve. Do të thotë faktikisht i drejtohet tërë njerëzimit, duke ju tregu se lejse bi emanijikum wala bi emanijih ehlil kitab, thot Allahu azogjel nuk është me qefet e juaja
të muslimanve, e asë me qefet e ehlu kitabit, pasuzet të libet, njerëzve të tjerë, jo musliman. Qka është kjo nuk është me qefet e juaja? Nuk është qështja e hyres në gjennet, nuk është qështja e sukses në këtë bot me pretendime me propaganda, se na e kemi mirë ose ta e kanë mirë. Së qëndran këtu problemi, e asë nuk qëndran këtu servisiteti mirë, pa qka? Me një amelsu e njëtë zebihi, aj që punën keq, ka me gjithë keq, ka mu dënu për atë punë, po me një amel minë salihati, aj që punën punë të mira, do të shpërlenë Allahu Gjella Vala për këtë qështja. Do të atë shëriate definan njëri unë serjaz, njëri unë e vendosën kush është aj që punan, aj që kontriban, aj që është i dobishën për shoqëni ku gjinet, aj që është i dobishën për mesin ku ashtë, aj që i vepran, aj që punan, aj që e luftan dembelin, aj që e luftan neglijenzën, kënë shëriate është njëri serjaz, njëri i vendosër, njëri që e meritan epitetin të quhet burr. Kjo është në shëriate në islam, qoftë burr apo grua, kjo është në shëriate në islam njëri serjaz edhe ai cili me të vërtet e ka përmbush epitetin e emërtimit të ti si njëri. Në shumë vende në Kur'an Allahu Azza wa Jalla na drejtohet që të jemi prej atyre që janë serioz. Do thotë pasi që definova seriozitetin, po në kuptuar se nuk është që me kon serioz i njëri me rolin që s'kesh kur ose me definime të tjera, mirë po të jetë punëtor, të jetë i zellshëm, të jetë ai që kontribon në jetën e kësaj bote. Të jetë ai njëri që i kap çështjet me vetëdijshmëri, i kap çështjet me të bazuar në parimet e fesë të tij dhe vepron. Nuk i lejon vetvetit lloks të kohës që me hum kohë në jetën e ti, mirë po, është i vendosur dhe zbaton dhe punan dhe realizon dhe korë suksesin në këtë botë dhe në botën tjetër. Në shumë ajete, Allahu Azogjel, si kur se tash, dhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka mësu që të jemi të tilë, të jemi të zelshëm, të jemi punëtorë, të jemi serioz në jetën e kësaj bote. Allahu Subhanahu wa Taala thot, khudhu ma atejnakum bi kuwa, merani atë që u azbrita juve, që u adhash juve bi kuwa, me fuqi, me zel, jo me dembeli dhe me përtasi. Merën i fejnë Allahut Azogjel me plot elan, me plot zelshmëri, me plot seriositet. Gjithashtu në një ajet të tërtët Allahu Azogjel, wasari u ila maghfiratin min rabbikum, edhe shpejtani në falin e Allahut dhe në hyrin në gjennet. Aj që shpejtan, aj që i varëpan, qëfar cilësi e ka kë njëri, është njëri i punës, njëri i zelshëm, nësa aj që është dembel, edhe që është përtas kë njëri, do thot ec me hapat të ngadalshëm, nuk shpejtan. Prandaj Allahu Azza Jalla na ka mësuar që të shpejtojmë, që të nxitojmë ka e mira, ka arritja e falës së Allahut Azza Jalla, ka arritja e xhenetit e kështu me radhë, çdo herë të jemi në lëvizje, çdo herë të jemi në fitim, çdo herë të jemi në hap me jetën tonë, në hap me kohën tonë. Kjo është ajo që na mëson Allahu Azza Jalla. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në shumë hadithe, posaçërisht në ato që i ka përdorur çdo ditë në duat e tij, në lutjet e tij të ditës të natës, kanë qenë evidente këto elemente që ka kërku nga Allahu Subhanahu wa Taala, ka kërku që Allahu Azza wa Jall t'i jap ambicie të larta për punë, që t'i jap lëvizje në trupin e tij, që ta ruan nga dembelia dhe nga pamundësia dhe nga paaftësia. Prandaj shikoni në duan që ka përdorur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në duat e tij të sabahit të akshamit, që çdo musliman duhet me i thon duat e sabahit të akshamit, ku ka thon Allahumma inni a'udhu bika min al-kasal, o Zot, kërkoj mbrojtje të ti, ruajim o Zot, mbrojim nga dembelia. Çdo ditë e çdo natë ka bëu këtë dua pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, duke dëshmuar këtë seriozitetin e tij në punë, duke dëshmuar seriozitetin e tij në zbatimin e ligjeve të Allahut Azogjel, çdo herë ka kërkuar mbrojtje nga dembelia, që ta ruan Allahu Azogjel nga përtacia, nga neglizhenca, e në kundërtën ta bën Allahu Subhanahu taala çdo njeri aktiv, çdo njeri të dobishëm, ai që kontribon për veten e tij dhe për mjedisin ku gjendet. Ky ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Gjithashtu në dua të tjera që ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thon Allahumma inni es'aluka fil al khairat wa tark al munkarat wa hub al masakin, ka thon o Zot, kërkoj prej teje që të më mundësosh çdo herë të bëj punë mira, çdo herë të largohem nga të këqijat, edhe çdo herë ti du njerëzit e dobët, çdo herë në aktivitete, çdo herë në lëvizje, asnjë mos ndalet, e të rihet aty tet ose fil al khairat, ose veprim të punëve të mira, ose tark al munkarat, ose largim nga keqja, ose bashpunim edhe kontribut të tjera, hobbel mesakin, me i dasht edhe me i kontribut të varfëve dhe të doptëve në jetën e kësaj bote. Kështu ka bu doa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që nuk kupton se gjdare ka luftu për tasin, gjdare ka luftu neglizhencën, edhe gjdare ka thirë ka seriziteti, ka puna, ka zëlshmëria, që me të vërtet jetë e kësaj bote të jetë embushur me vepra të mira, me kontribut, edhe që del faqebar para Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu, ato që kanë nxisën temën serioz, përveç ajeteve, përveç
Hadithëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na nxit të jemi serioz, të jemi të kujdesshëm, të jemi të zellshëm, të luftojmë për tasin vet realiteti musliman që ne sot jetojmë në të. I pashim se me çfarë hovi, me çfarë shpejtësie po përparon çdo sa në këtë botë, qoftë teknologjia, qoftë shkenca, qoftë deturia, qoftë qyteta në përgjithësi, po ecim me një shpejtësi të paarritshme. Nëse nuk jemi me trendet e kësaj bote, nëse nuk jemi në rrjetet e kësaj, do të mbetesh në bishtin e karavanit ose do të hudhësh krejt pe karavanin të jetës së kësaj bote. Çka të garanton që ti je çdo aktiv, çdo real, çdo i gatshëm u ballavoqim me sfidat, nëse je çdo aktiv, çdo punon, çdo je serioz në jetën e kësaj bote, të mundson që me të vërtetë të jesh ai qëllë i kontribon umetit, i kontribon vendit ku je, i kontribon festën, duke ditë çdo se çfarë sfidash, çfarë problemesh, çfarë telashesh po ballavoqet umeti, ti i kupton ato, ti i din ato edhe i kontribon edhe ndihmon umetit të në këtë aspekt. Nëse ai që nuk lexon ato çka po ndodh sot, nuk merret me shkencë, nuk merret me teknologji, nuk merret me përparimin e transaksioneve të ndryshme qoftë ekonomike apo shkencore apo tira tira, çish ka mundësi me ditë çfarë rreziku pe kanë ushtu umetit? S'ka mundësi me ditë. Çish ka mundësi me ditë çfarë forma ka përparu kamata? Në çfarë forma po lansohet harami? Në çfarë forma po lansohet sihri, shirku e kështu me radhë, mëkatet e tjera të ndryshme nëse nuk është serioz, nëse nuk është aktiv, nëse nuk është i zgjatshëm çdo kush në pjesën e tij, padyshim se ky umet do të sulmohet, do të kafshohet, do të hahet nga çdo aspekt, ndërsa pjesëtarët e tij dhe i thartë linj dërat pa aft, dhe të pagatshëm që ti përballojnë sfida që ballavoqohet umeti me to. Prandaj vet realiteti që ballavoqohemi me to, vet jeta që ne jetojmë na imponon që të jemi serioz, na imponon që ta largojmë hajgarën mas spinë, ta lojmë humbin e kohës, ta lojmë lolat e ndryshme që nuk kontribuojnë të mirëmi me çështje serioze, të mirëmi me çështje që kontribuojnë me të vërtetë. Kjo është ajo që ka nevojë umeti. Ka nevojë Islami për njerëz të tillë, për njerëz serioz. Umeti Islam ka nevojë për njerëz që punojnë, ka nevojë për njerëz që janë aktiv, ka nevojë për njerëz që bashkëpunojnë me realitetin atë në cilin jetojnë e nuk ka nevojë për dembela. Islami nuk ka nevojë për njerëz që janë ngarkesë e Islamit. Islami nuk ka nevojë për njerëz të cilët e prishin fotografinë e Islamit ose e prishin imazhin e tij aty ku gjenden. Pra ne shikoni sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam çdo herë kanë qenë shembull aktiv në paraqitjen e bukurisë së Islamit para tyre ku kanë bërë davet. Çdo herë veprat e tyre kanë qenë ato që i kanë paraprit fjalëve të tyre. Çdo herë edhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bërë davet më tepër me veprat e tij sesa me fjalët e tij që nuk kupton seriozitetin e tij në davetin në thirrjen e tij në Islam. Shikoni në vet fillimin e thirrjes së tij. Edhe kjo është e treta që na imponon neve të jemi serioz, të jemi aktiv, të punojmë që çdo ditë ta mbushim me diçka të re, qoftë në aspektin e diturisë, qoftë në aspektin e veprave, ibadetit, qoftë në aspektin e zbulimeve të ndryshme këtu mbrapa, çdo herë të jemi të pasuruar për një ditë, asnjëherë mos të jemi sikur se kemi qenë dje. E asnjëherë mos të jemi çfarë kemi qenë, çfarë kemi qenë sot sikur se na ka mësuar dietarët tonë të mirëfillt të Islamit. Pra e treta që na mëson prej shkaqeve të tjera që na mësojnë, e që na nxisin dhe na stimulojnë që të jemi më të vërtetë serioz. Vetë në të shmëria e kësaj feja. Islami është fe serioze. Islami është fe e punës. Islami është fe e aktiviteteve dhe e kontributeve. Islami nuk është fe e dembelis. Islami nuk është fe me najtë komkryqe dhe me hup kohë të tëra, duke mos kontribua, duke mos dhenë kurgjë për jetën tënde edhe për shoqërin të ku gjindesh. Shikoni se si e mëson Allahu Azogjel Muhammedin sallallahu alse në momentit e para të zbitës e vahjit. Filim kër i ka zbit vahje. Ajetit e para të zbitës latë kanë qenë. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lexo, që do të thot mëso, studio, aktivizohu edhe puno. Këto kanë qenë ajete të para që i ka zbrit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pas këtyre ajeteve kur ka zbrit i trishtueshëm dhe i friksuar te gruaja e tij Hatijja radhiyallahu anha, në shtëpinë e saj duke u mbulu, duke u strehu, duke u largu nga realiteti që ka përjetu para disa çasteve, i vjen Xhibrili përsëri, nuk e lën rahat. Nuk e lën rahat asnjëherë, s'ka më flajt mo, s'ka më pushu mo. Vin ajetet dhe çka thon, ja ayyuhal muzammil qumi al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ajetet e para mas surës Iqra, mas surës Alaq janë këto ajete të surës Muzammil. I thot Allahu azza jall, o ti mbështjellur, qumi al-layla illa qalila, ngritu dhe falu natën për asnjë pjesë të vogël të saj. Nisfahu aw inqus minhu qalila, falu gjysën e natës ose më pak se gjysën e natës, për çfarë arsye? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, nga se fjalën edhe misionin që kena bënë me ta zbrit ty është i rëndë dhe i vështirë, duhet me punë, duhet sakrificë,
duhet që të aktivizohesh atë tjerë serioz që të kesh mundësi ta qesh amanetin e Allahut Azza wa Jalla në vendin ku e meriton. Pas kësaj, më njëherë vjen ajeti e surës Mudathir, ja ayyuhal mudathir kum fa'anzir, o ti i mbështjellur dhe i mbulum, çau edhe thirr njerëz në rrugën e Allahut Azza wa Jalla. S'ka rahat imo. Mas fjalës par ikra, se kanë lënë asnjëherë mu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam rahat. Qohu falu, qohu thirë, vrapatje, livenin tanë, thiri këta, shkatje, gjdare ka qenë aktivitet pejgamberi sallallahu alësallam, edhe kjo është prisi njërëve serios. Pejgamberi sallallahu alësallam është shëmbëltyra edhe mostra me të vërtit më e lartë dhe më superiore e njeriut serios, e njeriut që ka kontribu për të asuja dhe armisht të islamit me gjithë urrëtin që kanë për islamin, me gjithë urrëtin që kanë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, megjithatë kur flasin për njerëz të suksesshëm, kur flasin për njerëz serioz, e vendosin të parën në listën e atyre që kanë kontribuar në jetën e kësaj bote. Ky ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Prandaj duhet të tillë me qenë edhe umeti i tij, të tillë duhet me qenë edhe pasues të tij. Jo pejgamberi i tyre të jetë aktiv, jo pejgamberi i tyre të jetë ai që ka kontribuar, e tërë jeta e tyre e tij ka qenë mbushur me kontribute, me dobi, ndërsa umeti i tij rrin komkryqë dhe presin që diçka të zbehet nga qielli ose të vjen Mehdiu e të nxjerrë nga kriza që ata po jetojnë. Nuk është kjo cilësia e umetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, një shembull konkret me të vërtetë të jetës së përditshme e sillni dietar në lidhje me umetin edhe islamin, në lidhje me pasuesit e islamit edhe vet islamin, edhe bën shembull, një shembull ndoshta që është më tepër i takon legjendave që nuk ndodhin, mirë po megjithatë është shembull konkret që meriton me të vërtetë të simbolizohet me të halli i umetit në raport me fenë e tyre. Edhe thot një ditë një bubrac e kishte kap për litarin një deve dhe po e tërheq. Nga se ka nisë shoqëri të ngushtë, kjo është domosdoshmë thash legjend, prall. E ka kap edhe po e tërheq. Kur ka ardhur tek vrimë me u fut në vrim, po do me tërheq devën, po nuk po e nxën devën në vrimën e bubrecit. Po mundot bubreci me të rik, s'po ka mundësi. Atëra devja i thot, bubrecit edhe kjo është ajo që na po i thon umetit, edhe çdo musliman duhet me ndëgju kët, thot ose gjoje një shtëpi që i bjen tamam shokut ton, ose gjoje një shok i cili është i ngjajshëm me shtëpinë tonë. Edhe na musliman, ose duhet më ngrit në shkallën e islamit, çfarë kërkon Islami për neve, aktiv, serioz, kontribut çdo herë, ose duhet më gjetni fe që është konforme për tasinë e dembelin tonë që edhe me realitetin që na po jetojmë. Duhet që të pajtohet diçysh, ose nga se Islami është shumë më lart se sa muslimanët janë sot, ose do të më ngrit në shkallën e Islamit, e kjo duhet të bëhet. Kjo është obligimi jon. Ose përndryshe, nuk është e barabartë Islami me muslimanët, nga se e pam se pejgamberi i këtij Islami çfarë ka qenë? Kush ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Prandaj, ose të ngritemi në shkallën e Islamit, dhe kjo është obligimi jon, në shkallën e fesë tonë, me mentalitetin tonë, me punën tonë, me sakrificën tonë të ngritemi në shkallën e Islamit, ose të kërkojmë për vetë diçka bile spaku, mos ta korritim edhe mos ta prishim imazhin e Islamit me këtë dembeli, me këtë neglizhencë dhe me këtë mosrizën në jetën tonë. Këto janë disa prej çështjeve të rëndësishme që me të vërtetë e nxisin besimtarin, e mësojnë që në jetën e kësaj bote të jetë aktiv, të jetë serioz, të jetë ai që kontribon, që ia sheh harin mesi ku jeton, që ia sheh harin fillimisht vetvetja e tij, familja e tij, pastaj edhe shoqëria ku ai jeton. Nuk është asnjëherë barrë, as ngarkesë në shtëpinë e dikujt. Mirë po është ai që bardh barra të tjera dhe ngarkesa të shumta në shpirtin e tij. Ky është muslimani i vërtetë dhe muslimani i kësaj kohe. Musliman serioz, musliman i cili ka kuptuar rolin e tij në këtë botë, edhe vrapon që ta realizon këtë rol. Roli i tij në këtë botë është ta adhuron Allahun Azhajal, që ta mbush fondin e jetës së tij me sa më tepër adhurimin e Allahut Subhanuhu Teala. Ky është roli i tij, pra çdo ra anan edhe synon që ta realizon rolin që e ka marrë mbi supët e tij nga Allahu Subhanuhu Teala. Sa të shenjat e njeriu serioz. Sa të shenjat që me të vërtetë kemi mundësi të dimë se kur jemi serioz dhe kur nuk jemi serioz, ose barometri apo e masa përmes cilës ne e matim seriozitetin tonë në vetveten tonë. Do t'i ceki me lejen e Allahut Azza wa Jall disa prej pikave të sa i kam përmendur dietarët duke i nxjerrë këto pika nga Kurani dhe nga Suneti, që të dimë pasoj se sa jemi serioz edhe kush janë njerëz serioz me të vërtetë, kush janë muslimanët real që e kanë kuptu kohën edhe vet metodën edhe vet natyrshmërinë e fesë të tyre të së ndjekin ata dhe e pasojnë. Fillimisht vllazni, pika e parë, cilësia e parë e njeriu serioz është se ai e shfrytëzon kohën e tij maksimalisht. Është i kujdesshëm ndaj kohës së tij, sikurse thot Hasan al-Basriu rahimuhullah, thot jam takuar me disa njerëz, kanë ka takuar Hasan al-Basriu.
i ka taku sahabet. Thot, vallahi jam taku me disa njerëz të cilët ishin më kopras për kohën e tyre, se sa koprasin më i madh në këtë botë që është kopras për parat edhe dinarët edhe dirhemet e ti. E ruan në kohën e ti dhe e shfrytëzonin maksimalisht kohën e tyre. Gjithashtu Hasan el-Basri rahimullah thot, ja ibn Adam, o biri Ademit, o njeri, innema anta ayyam, thot me të vërtet, ti je dit të kësaj bote, kullama dhehebe jaumun, dhehebe ba'duk, thot sare ka shku një dit, ka shku një pjesë e jotja. Pra në shfrytëzoje këtë kohë, njeri serioza ai që din mëngjes kur ngjitet e din se çka pret sot me kry, çka do të bën. Nuk është jeta ti kast, nuk është jeta ti tollavi, është sistem i programuar, jeta e programuar që din çka po don, din ka është nis, din se vepran, din se flet, din se punon e kështu me radhë. Ka program, ka vizion të qartë, ka mision në këtë botë që ai dëshiron që ta çon në vendin e tij. Nuk është muslimani, nuk është njeri që nuk ka vizione. Nuk ka nevojë që dikur të na mësonive vizionin në këtë botë, e kemi të qarta. Vizioni jonë është, edhe misioni jonë është i qartë i definuar në Kur'an dhe në Sunet. Prandaj e shfrytëzon maksimalisht kohën nga se e din se obligimet janë më shumë se sa koha që ofron. Pa nuk ka kohë me hupaj. E din se është nisë ka gjeniti Allahu Azza wa Jall. E din se çka e pret. E din se nëse edhe një ngjecie e vogël në këtë botë ka mundësi t'ia hup shpërblimin e madh takimin me Allahun Azza wa Jall. Ka mundësi t'ia hup shoqërinë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam këtu më radh. Prandaj çdo herë është në lëvizje. Çdo herë është në punë. Asnjë ditë e tij nuk është që nuk fiton na di. Çdo herë fiton, çdo herë kontribon, çdo herë shfrytëzon kohën e tij maksimalisht. Prandaj edhe rastet e selefit, rastet e muslimanëve të parë janë të mbushura me shembuj që ilustrojnë me të vërtetë shfrytëzimin e tyre maksimal të kohës. E kemi cek disa herë e vlen të përmendet në këtë vend. Shikoni Hamad ibn Salama, sa shumë e ka shfrytzuar kohën e tij, sa që treguohet për të, sa aq tepër e ka shfrytzuar kohën, edhe aq tepër është përpjekur dhe ka kontribuar, sa që më i pa thonë se nesër kimë vdek, nuk do të kishte më çka më punu dhe çka më vepru. S'ka më të më kur gjë mungo. Çdo sa që ka kaluar ka përmbush 100% ashtu sikur se duhet. Do të transmetohet për njërin nga selefi, thonë për ta qëndrimi i tij edhe jeta e tij ka qenë në xhami. Kur ka pas më mësu dikon Kur'an, e mësonte Kur'an. Kur shkojnë në nxënësit, ngritë edhe falej. Falej, falej, dhe sa vini në nxënësit, prezentojnë. Kur vini me prezentu, përsëri mësante. Shkojnë në nxënësit, kështot, vazhdojnë të falej, deri në namaz në jacis, pasaj kthejt e kështëpia ti, hanë të darkë në ti dhe flente, ngritë për namaz të natës, falë të namaz të sabajt në gjami, pasaj vazhdojnë të jetën e ti në këtë sistem qëfare e përmenën. Nuk është me qëllim që kështu dikur me shuzu jetën, që non stop me në gjami dhe me u falë. Mirë, po kjo shembull konkret se si ata maksimalisht e kanë shfrytzuar çdo ofertë, çdo mundësi, çdo shansë të kohës së jetës së tyre, asnjë nuk kanë lejuar që të treguohen neglizhentë që diçka të hub. Shikoni Ejube Sahtiani radiallahu rahmetullahi alej. E nal një ditë në rrugë një njerëz badiavxhi, e thot, "Rrebër pak të bëna mohabet se veç me veç jetu ngajt në përdersë dhe poshtë përpjet." Thot, "Ndalu pak të bisedojmë." I thot Ejube Sahtianit, atër e jube se këtë janë i thot nale dilin e une do të nale atë të bisedoj me ty. Nale dilin, mos të jetë s'koha, për një s'kam kohën e të kalej me ty dhe të hubi kohë me ty. Kështu kanë qenë djetartë e më pashëm. Dërsa Imam Ahmed Rahimullah e ka nale njëri me zërë, me dhunë në rrugë, duke vrapu, para me ndoni s'ka pas kohë Imam Ahmed t'i vesh nalët e ti, duke vrapu pej dersit në ders, pej orës mësimit në orë të mësimit, edhe i ka thonë deri kurja imam kështut. Balmu, je bo djetari madh, je bo djetari shquar e kështu më radh, diri kur të të vrapajsh, thot, diri sa të vendosi këmbën e parë në gjennet, diri atëherë. Kështu kanë vrapu ata, kështu e kanë shuzu kohën e tyre, s'kanë leu që asë zë këtë të shkanë, e kanë ditë se me të vërdit, koha e tyre është jetë e tyre, gjdo humbje kohës është humbje jetës, prandaj e kanë kuptu seriozisht rolën e tyre këtë botë dhe kanë vepru. Omar ibn Abdulaziz, rahimullah, thot, o biri Ademit, të të me të vërtet, dita edhe nata punojnë në ty. Qka punën dita edhe nata në ty? Tanë, apo? Pa ndërpet dita edhe nata tanë. Thot, punë edhe ti në to, luftaj ditën e natën që është luftojnë ty ato, duke punu dhe duke sakrifiku. Kër e ka marë pozitën Omer ibn Abdulaziz, radiallahu anhu, kër është bo khalife, edhe i ka thonë atëre grusët i gruja ime, ose rrime mu, mirë po nuk më kimo burë, ose shko këtë nëna jote nga se, me të vërtet jam garku me një obligim që nuk kam ku mua as për ju, as për fëmijët e juaj. Khalife, u the që shtetit të zhbo, e ka pasë obligimet e shtetit janë të mdhaja, s'ka mundi që ti përmbush të gjitha obligimet. Kështu e kanë kuptuar ata misionin e tyre edhe kohën që e kanë pasë. Prandaj edhe vetë ulemat shpesh herë e kanë përmend këtë realitet duke folë se dituria islami është shumë e gjon.
edhe shumë është i gjerë, edhe shumë është i madhë. Nësa jeta për marit të tërkët është ngusht, pra në qëka du me bu besimtari, duhet që të shpizaj maksimalisht që të arrin bile atë qëka është ma më rëndësi dhe sa që të argjohen cërësit e rëndësishme në jetin e ti. Gjerët, si kur se tharë zotët, e kanë shvizu dhe kanë qenë kopratës në kohën e tyre, kanë ditë se si me shvizu kohën, kohën e tyre, edhe koha gjerët ka paracit, me të vërtet një mal i shtrajt ka qenë për ta, për cilën nuk kanë pranu që të ndrohet me asë një sen të kësaj bote. Rastet e selefit, rastet e ulemavet e vjetër, rastet e muslimanet e vjetër, kur flitet për shvizimin e kohës, për seriozitet në tyre në jetë, me të vërtet nëse filloj tash me të regu janë qudira, që ndoshta, po të mos ishin transmitimet e vërteta, edhe libra që i kanë shënu rastet e tyre nuk do të besohen, sa kanë qenë kompras në kohën e tyre. Shikoni Ibn Gjauzin, rahimuhullah, thot, fillova të izolohem nga njerëzit, nga se pak për njerëzve ishin të përshtatshëm me mentalitetin tem. Nga se unë isha interesu me kërku dituri, me kërku shkencë, me përparu në dituri, nësa njerëzit tjerë ishin të interesu me bo muhabet badihava. Thot, pasi që u izolova nga ata, e pas që pa tjetër është më u përzi me disa për tyne, me të afër me të mi, me fqinit e kështu më radhë, s'mush me u izolu, me i bojkotu të gjithë kompleta, po. Atere, me ndova se si të bashkoj mes shoqërisë me tjerët edhe shuzimit kohës. Shikoni se sa ka qenë kopras kohën e ti. Mendova se si me bashku mes shoqërisë me tjerët edhe shuzimit kohës. Thot, atere pas se pa tjetër e kam që mi pregadit lapsat dhe fletet që me shkrujt. Me shkrujt diturin që pa emsaj. Atere thot, kur vinde dikush me vizitu, i mresha lapsat, i bëjsh gati letat dhe bëjsh muhabet me to. Që kush kën taj, shuzet e maksimalisht pasaj kohën që të kërkoj diturin. Gjdere e ka shuzu maksimalisht, edhe kur ka najt, edhe kur ka flajt, e buhati me razi, ka qenë hadith, alimi madhi hadithit, thot djali ti, Abdurrahman ibn Abi Hatim al-Razi, thot i lexoja babës ti me hadithe edhe në çdo vend, bile edhe kur ishte në nevojtore, unë e lexoja, pa ndërprej, ai më dëgjonte, nëse gaboj jam, përmirësonte kur delte për jashtë, apo. Shfrytëzim maksimal, s'ka kohë me hub, nga se kjo jetë e ki, nëse këtë jetë e hub, çka jetë pasaj, do të kërkon që të kthesh, mi po çka nuk ka kohë. Maksimalisht çdo sa të mundshëm këtë botë kanë shfrytzuar. Edhe në ato vende ku ndoshta nuk ka mundësi të shfrytzohet mirë, po çka? Janë mënuar që pjesërisht ta shfrytzojnë e pastaj ta kompenzojnë në kohën kur kanë mundësi ta kompenzojnë. Kjo ka qenë jeta e muslimanëve të parë. Kështu e kanë kuptuar ata Islamin. Kështu janë ngrit ata në nivel me Islamin, sikur se është ngrit para tyre pejgamberes Allahu alayhi wasallam dhe sahabët e tij. Si si tjetër e njerëzve të serioz, e njerëzve të vendosshëm, e njerëzve të zellshëm, e muslimanëve të mirëfillt, po thëmë përsëri, edhe pse tema është për seriozitetin, mirë po, kjo cilësi me të vërtetë e një muslimanin të mirëfet, është se personi i cilë është serioz, muslimani i cilë është serioz, për okupohet me obligime që i ka edhe mundohet që t'i kryjnë në mënyrë më të përkryer. Nëse një obligime ka, ose dy, ose sa të që obligime që ka mbi vetën e ti, a i mundohet që në mënyrë më të përkryer t'i kryjnë ato duke më silon, dukë më silon mango. Shikoni se sot perëndimi edhe bota e përparuar edhe civilizuar sikur se po e quajnë, duke u prekupu mu me këtë element që na ka mësuar me pejgamberin sa sam sa kanë arrit. Kanë arrit që ndoshta të bisedojnë edhe për çështën më të imta. Për disa musliman bisedojnë me metra, ata bisedojnë ndoshta edhe me diçka që është nën milimetrin. Ata që janë të preciz në kryerjen e punëve që i kanë, në kryerjen e obligimeve të cilat i kanë. Ndoshta muslimani sa merr një punë me kry, atëra me siguri del diçka defekt 1 metër ose 2 metër ose 1 muaj ose 2 muaj në afatin e kohës ose në çështën e punëve të tij, ngasë më rëndësish me kry punën, s'ka gole që dal pak shtremt ose pak drejt ose pak lart e kështu me radh, kryesore u kry puna. Nëse pejgamberi sa më ka mësu, duke thonë inna Allahu yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Fat më të vërtet Allahu azhajal don për juve që kur dikush për juve të bën një punë ta përsos, ta përkryjnë 100% ta kryjnë çu duhet. Kush na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, do sa shikoni sot kush punon me këtë hadith e kush e ka lënë pas shpinë këtë hadith. Kjo është hadith që çdo sferë të jetës e përfshin. Edhe kur të mëson në studimet e tuaja, përkryje, bëhu i pari. Edhe në punën tënde, tënde bëhu i pari, përkryje, bën e punën më së miri pe të shoqërisë që gjendesh. Gjasë kështu të ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Allahu don që kur dikush të kryej një punë ta përkryjë, ta përsos, mos e lën keq, mos e lën të çmtuar, mos e lën të cunguar të mangët, ta përkryjnë çdo me tër me, apo me plot kuptimin e fjalës, me përkryje dhe me përsos. Kur na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pandan njëri serioz, njeriu serioz, muslimani serioz,
mundohet që në çdo aspekt të jetës së tij të përkryejë punët e obligimeve të cilat i ka. Gjithashtu, njeriu serioz, ai që është serioz mundohet që në çdo sferë të ketë diçka të kontribuon. Sot ka mundësi. Jo që për shembull të mjaftohet me një sferë të caktuar, sikurse është për shembull, më thon mjafton unë që i fali farzët. Fali 5 vakt namaz, mjafton kjo. Njeriu serioz nuk është i tillë. Ai nuk ngopet, mundohet që të jenë nga 8 dytë të xhenetit, mundohet që çdo sen që ka përpara ta shfrytëzon. Shikoni një ditë ka qenë duke ndajt pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me shokët e tij. Edhe tha, kush prej juve sot është agjërushëm? Tha Abu Bekri, unë. Tha, kush prej juve sot ka përcjell xhenazën? Tha Abu Bekri, unë. Tha, kush prej juve sot e ka vizituar të smur? Tha Abu Bekri, unë. Çdo sen, në çdo aspekt i pari, në çdo aspekt ka hise, ka kontribut diçka. Kjo cilësi me të vërtetë e njerëzve të lartë, e njerëzve serioz, e besimtarëve të mirëfill, të cilët mundohen që të arrijnë atë çka është më e larta. Sikur se na ka mësuar edhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke na thonë, kur kërkoni pe Allahut azhajal, kërkoni firdausin. S'na ka thonë kërkoni xhenetin. Çfarë do xheneti? Po ka thonë kërkoni më të lartën. Mundoni për ato çka është më e larta, të arrini më të lartën, të arrini atë çka më superiorën, më të ngriturën, që ambicet e juaja të jenë të lidhura me lart e mos të jenë të lidhura me poshtë. Të jenë të lidhura me ato çka është më e larta, me Allahun subhanahu wa taala. Të jemi çdare ata që me të vërtet mundohen që të mbledhen në vetën e tyre të gjitha elementet që i mundsojnë atyre që të ngrihen në shkallët e piedestalet më të larta të shpëtimit, sigurisht është në këtë rast xheneti i Firdausit, që Allahu azhajal, sigurisht thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të gjitha shkallët e xhenetit Allahu xhalla wala i ka urdhëruar me lajket me i bë. Nëse xhenetin e ka rregulluar dhe ka kriju Allahu me dorën e tij, pastaj e ka mbyll, edhe nuk e çil deri në atë kohë kur bëhet koha me hyrën e rrobat e tij të sinqert. Për këtë të luftojnë besimtarët, ato që është më e larta, ajo që është më superiorja, këtu anojnë besimtarët e mirëfillt, ata që janë serioz. Besimtari serioz, kjo është vëllazëri çështje shumë e rëndësishme, kjo pikë tash po përmendin tash. Besimtari serioz, ai që është më të vërtet i cilësuar me cilësinë e seriozitetit, çdo herë është në shtim, çdo herë shton diçka. Asnjë ditë e tij nuk është e njëjtë sikur se dita që ka kaluar. E asë djeshme e tij, e asë arshme e tij nuk është sikur se e sotshme. Çdo herë shton. Nëse për shembull të ndodh ty që ndoshta një muaj ditë mos mu taku me një besimtar, mas një muaj ditë kur takosh, e sheh se është tjetër besimtar, është tjetër njerëz ky krahasim ato para një muaji që ti e ke taku. Nuk është i njëjti. Qoftë në detyrinë e tij, ka ashtu detyri, qoftë në ibadetin e tij, nuk është i njëjti, ka ashtu adhurime, qoftë në largimin nga haramat. Në rëndë sa prej aromëvi ka pas para një mujtë ditë tash i ka largu ato, gjderë është duke ecë, gjderë është në aktivitet si kurse e përmanëm. Shikoni Ibrahim el-Harbi, Rahimullah, për ulemavet e mdaj që ka thotë. Thotë e kam shoqëruar Imam Ahmedin, Rahimullah. Imam Ahmedi kjo alimi madhë. Thotë e kam shoqëruar Imam Ahmedin, Rahimullah, 20 vite. Shikoni se qëfar shoqërie. 20 vite e kam shoqëru. Thot e kam shoqëru edhe dimnit edhe verës, edhe natën edhe ditën, edhe në udhtim edhe në vendbanim kur kemi qenë. S'ka pas vend ku ka shku që nuk kam shku me ta. 20 vite, thot edhe çdo ditë shtonte diçka. Çdo ditë ishte tetër Imam Ahmed juaj që ishte dje. 20 vjet pa ndërprerje. Dikush më ndonë ka mundsi një javë ditë shton mas një vite, thot boll, ti në Ramazan në arshëm çaqmo. Kë 20 vjet pa ndërprerje, s'është ndal asnjëherë. Kështu ka qenë derisa ka vdekur Imam Ahmed dhe ulemat e tij. Çdo herë kanë shtuar. Do të shikoni hallin ton. Shikoni seriozitetin ton. Tash që po vjen Ramazani. Shans për kontroll. Shans për vetë llogaritje. Hajde të marrim një fletore çdo kush binëve edhe shikojmë se sa ka mësuar prej Kur'anit, sa ka mësuar prej haditheve, sa ka mësuar rregullat e shariatit, sa ka mësuar këtë atë shkencë tjera, sa ka mësuar matematik, fizik, kimi, biologji, çka do qoftë. Sa ka mësuar këtë vit në krahasim me vitin e kaluar. Dhe pse kjo llogarit duhet me kon e të përditshme. Çdo ditë shumë llogarit. Mirë po them bile spa ku letjet vjetore. Hajt shikojmë aspektin e ibadetit. Sa kam përparuar në aspektin e ibadetit. Vitin e kaluar i kam pas këto probleme me këto harame. Këtë vit i kam shëru. Jo valla si kam shëru. Çato të njëjta, çaj që më kon që 10 vjet çaj jam. Si më ndru kur. Kështu nuk ka besimtari. Çdo herë përparon. Çdo herë ecë. Prandaj thot Abdullah ibn Mesud radhiyallahu anhu, thot e kam urrejt atë ditë në cilën ka përndu dilli e unë nuk kam shtu kurgje për diturisë time.
ka qenë gjdere në përparim, gjdere kanë shtu, gjdere e kanë pas për para qëllimin e tyre. Pra në thët djetarë i njërë Ibn Qayyim Rahimullah, thët si mbas ligjeve të Allahut në natyr, si mbas ligjeve të Allahut në natyr, edhe në vetë njeriun, thët Ibn Qayyim Rahimullah, thët kemi arë në përfundim se asë një sen në natyr nuk pranan status quo, nuk pranan gjendje stabile të palevesme. Thot mirë po çdo sen me argumentet e shariatit të Ibn Qayyim edhe me argumentet shkencore jemi bindë se çdo sen në këtë natyrë lëviz, qoftë për para apo për mas, kjo nuk ka balanci, mirë po nuk ka asnjë sen statike, diçka që nuk lëviz në këtë natyrë. Çdo sen lëviz. Edhe imani jot është i tillë. Ose kemi shtu iman, ose kemi shtu punë të mira, ose kemi shtu detyri, ose kemi ngjesë mrapa, kemi shku mrapa, s'ka më unal. Për çfarë arsye? Nga se koha nuk nalet. Sigurisht e ka thonë Jubes Sahtiani, nale dillin, nale dhone me ty. Prandaj ose kimë shtu punë mira, ose kimë shtu detyri, ose kimë qenë serioz në praktikimin e veprave të obliguara nga ana e Allahut Azza wa Jall, ose kimë ngjesë mrapa pa ndërprerje, derisa kam të hongër koha edhe nësa gjenerata që ti ke mësu punë të ndryshme, kam me të kalu ti, kam me të shkel, kam me bonese që ata ty me të mësu. Kjo është ajo që sikur se thonë e ka shkel rrota e historisë, e ka shkel koha, e ka shkel kjo ajo e kështu me radhë. Po çfarë arsye? Ase ky njeriu është mjaftuar me një etapë të caktuar të jetës së tij që të kontribon, që të ecë përpara, edhe pastaj është mjaftuar me kaq derisa ti të kanë vazhduar, kanë përparuar kështu me radhë, edhe ai ka mbetë pastaj pothuajse po jeton në shekullin e kaluar, e tjerë një shekull janë përpara ti, ose sikurse fatkeqësi sot disa prej çështeve, disa prej vendeve janë me shekuj përpara muslimanëve përpara. Për çfarë arsye? Mo për këtë shkak se muslimanët nuk e kanë kuptuar këtë rregull që Ibn Qayyim rahimullah në shekullin e 6 ju ka kallëzuar se çka është Hijri. Në shekullin e 6 Hijri, Ibn Qayyim ju ka kallëzuar se s'ka këtë natyrë diçka që është statike. Çdo sen është në lëvizje. Edhe ti si njeri, pranove apo s'pranove jeni në lëvizje. Shikon e hanën, çdo ditë lëviz. Çdo ditë lëviz apo paksohet, paksohet, paksohet derisa të humb. Hin mu i ri, shtohet derisa të plotësohet komplet. Pastaj paksohet, çdo herë lëviz. Shikon e dillin, çdo sen është në këtë natyrë në lëvizje. Edhe njeriu është i tillë. Pra nëse ti nuk bashkëpunon me lëvizjen e natyrës, nuk bashkëpunon me lëvizjen e krizave të tjera të Allahut Azza wa Jall, do të ngjecesh mrapa. Nuk ka diçka që i thonë gjendje statike të palëvizshme. Unë alhamdulillah i kam mësuar dhe surat e fundit të Kur'anit, edhe kam mësuar kaq, edhe kaq, edhe kaq. Për një 3-4 vjet më bën që kjo. Në thejmë se qëto 3-4 vjetë ti jenë humbje. 3-4 vjetë që je mjaftu më unal, ti pandërpej duke humbë. Pra ndaj mundoni që gjderë të shtani. Mundoni që gjderë që nështë ta, kur në takon dikush pas një muje, pas dy muje, ose pas një vjetje, dëvrejnë vetë vetën tonë, se me të vërtet kemi shtu, nuk kemi ata që kemi qenë për para. Gjderë kemi qenë në shtim. Në gjda aspekt, fillimit duke fillu nga adhurimi i Allahut Azza wa Jall, nga të shtuarit e diturisë shëriatit, ta njohim Kur'anin, ta njohim sunetin, e pasaj ta praktikojmë atë, e pasaj dhe gjithashtu të edhe limitet e tjera të kësaj bote të shkencës, e kështu me radhë, çka do që ka nevoj, gjdere të jemi në shtim, nga se me këtë shtim gjdere, jemi përpara edhe jemi më afër Allahut subhanahu wa taala, sikurse ka qenë vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sikurse e përshkruajnë gratë e tij Aisha radhiyallahu anha, edhe vetë sahabët e tij tregojnë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjdore ka qenë në shtim. Çdo ditë ka bëu diçka që nuk ka bëu ditën e kaluar, ose çdo ditë ka bëu veprime ibadete të cilat e kanë karakterizuar ditën e tij. Edhe kështu ka qenë edhe vahji i Allahut azza jall. A keni pasur se vahji është shpallja, Kurani nuk ka zbrit për një ditë. Edhe më thonë, ja Kurani e kitë gachëm, ta 23 vjetë bënda vetë, ja a. I ka arë Kurani ditë për ditë, nga pak, diri sa, është në byllë Kurani, që ka ndodhë pastaj? Ka vdekë pejgamberi s.a.s. Ka shku, s'ka më mështu, ka përfundu kul e udhë bi rabbin nas, ka përfundu surja fundit, ka përfundu jetë a pejgamberi s.a.s. Që nuk kuptan gjdere ka qenë shtim, gjdere ka qenë për para pejgamberi s.a.s. Kjo është cilësia e katërt e tyre, cilësia e pestë e njerëzve serioz, e njerëzve të mirëfillt, musliman të mirëfillt, musliman të cilët me vërtet e kanë kuptuar natyrën e fesë së tyre, janë serioz në jetën e kësaj bote. Këta njerëz, fjalët e tyre janë shumë më pak se sa veprat e tyre. Më pak flasin e më shumë veprojnë. Shikoni çka Imam El-Auzai rahimullah thot: "Innal mu'mina ya'malu katiran wa yatakallamu qalilan." Po të me të vërtit besimtari punon shumë, e flet pak, wa innel munafika
يتكلموا كثيرا ويعملوا قليلا فندرسوا منافيكو فلات شوم أبونان باك جسرسو إمام مليكو رحمه الله ثت ديتارة أفاند التم إمام مليكو كان في المدينة ديتارة المدينة كان في كوش صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ثت ديتارة اكتفاني أوريش جدارة تفولر تتيبرت جدارة يبشن برباسي بونس وبرا بونا باستاي فال نسوصد مسلمانات نشتا jo që flasin e nuk veprojnë në ato që ka flasin, mirë po fatkesia me e madhe është se mirën me shumë qire të cilat nuk përdojnë pun. Ka dituri, ka shkenca të cilat nuk përdojnë pun, nuk përdojnë aktivitet, nuk përdojnë kontribut, janë teoria të thata, filozofit të ndryshme, shtyrje me dilema, edhe me teori të ndryshme, të cilat posa në byllet një, hape tjetra, posa në byllet tjetra, hape tjetra, këto debata asje nuk përfundojnë, kur të shenë fund, rezultatin e këtyre debateve, e këtyre shtjellimeve, e këtyre preokupimeve, zero. Nuk ka kurrë diçka pozitive në jetën e këtij besimtari. Edhe nëse janë marrë me shkencë, edhe nëse janë marrë me detyrim musliman të parë, çdarë janë kanë qenë të interesuar të mirën me atë shkencë, s'la prodhon punë, prodhon aktivitet, i bën çdarë në lëvizje, e nuk u ashton oratorin, ato apokson pastaj veprimtarin. Një po çdarë ka qenë të interesuar ta shtojnë veprimtarin, edhe pse paksohet oratoria e tyre, sikur se pam për imam e Leuzajt, rahimullah, edhe vet imam Aliku, rahimullah, ulemat e tjerë, e në kryet e këtyre, shikani Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, shikani fjallet e ti, dështë e këni vrejt një resht i fjallet së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, komentohet nështë ta me muj një adikti ti, shikani jetën e ti që fare ka qenë, e mbushin me punë, e mbushin me suksese, e mbushin me kontribute, ndërsa fjallet e ti përmlidhen në disa volumet e disa librave. Këka që njëtë e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Edhe gjithashtu njëri u serios është a njëri cili është mëslarti, a njëri që është mëslarti ik nga e që ka kemi mësu në deshën e kaluar që i thonë në arabisht e të suif. Do të bëj, do të kry. E kësë më radhë, njëri u serios dhe njëri u mëslarti, mas pak i të ajë gjindet kjo cilësi. Nësa njerë që janë dembela, janë neglijensë, dherën fjallur në tyne e gjendë duke përdur kësë prejhja. Dota, nesër, mas nesër, në Ramazan në arshëm, mas 2 vjetë, mas 3 vjetë, gjdere e gjonë kështu të full, asë njerë nuk e gjonë duke thonë se që u qova me krypun. Nëse besimtarën e Mirfilt nuk e gjonë duke thonë dota, për që fara syje? Nga se njëherë një halife i muslimanve e ka thini djetar në gosti, edhe ka shku kjo djetar nuk e ka ditë se është gosti, edhe i ka thonë, ka shku agjerushëm, kur ka shku e ka gostit me drejk kjo halife, edhe ka thonë vëllaj e ma agjerushëm sot. Thot prisha gjëra nesër, thot am garanton se do të jetoj deri nesër unë e prishi. Am garanton se nesër do të jem gjallë. Am garanton se nesër do të jem në jetë kështu më radh, unë e prishi. Unë them do ta kështu më radh. Prandaj për shkak se jetën tonë nuk e kemi në duart tona, është në duart e Allahut subhanuhu teala, të mundojmë të shfrytëzojmë maksimalisht çdo ide, çdo propozim, çdo këshill të mirë, çdo këshill të dobishme në jetën e kësaj bote, ta shfrytëzojmë edhe më njëherë ta zbatojmë, ta kthejmë në praktik, nga se nuk ka kohë për dota. Nga se obligimi i jetës, i ditës së sotshme, nëse lihet për nesër, atëherë çka? Ajo është në qafë, në llogaritë obligimet e ditës së nesërme, nga se s'ki mundësi mi krye të dyat. Pra i thot Omer radiallahu anhu, shikoni sa bukur na ka mësuar Omer radiallahu anhu. Thot, inna lillahi a'malan bil-layli la yaqbaluha bin-nahar, wa inna lillahi a'malan bin-nahari la yaqbaluha bil-layl. Thot Omer radiallahu anhu, thot me të vërtetë Allahu ka kërkuar për neve disa punë ditën që këto punë nuk i pranon natën. Edhe ka kërkuar për neve disa punë natën që këto punë si pranon ditën. Do të çdo punë me kryen kohën e vet, përndysha se pranon Allahu xhallahu ala pëti kur dush ti me kry këtë punë. Shikojnë namazet, sa edukat e mirë namazet që t'na rregullojnë, t'na sistematizojnë në programin tek në jetën e kësaj bote. A ki mundsi me fal sabahin kur dush ose drekën kur dush? S'ka namaz dota. Dota, hin koha drekës, do ta fali natën, s'ka dota. Të edukon ti shariati, duke të obligu ty me kry namaz në kohët e caktuara, që kështu të jenë edhe punët e tjera të jetës sënde, që çdo punë të kryet në kohën e vetë, sikur se kërkohet, nga se Allahu ka kërku për teje punë ditën, që nuk i pranën natën, edhe ka kërku për teje punë natën, që nuk i pranën ditën. Pa njëri serios është ai që, wasari u, shpejtani, nëzitani, kështu në mësën Kurani gjdare, merreni me fuqi, merreni me rrëmbim, merreni me vullnet, me ambicet e larta, shëriatin obligime që Allahu azhjel ju ka obliguar juve, e asë njerë mos i leni hapsir shejtani që të luftën pastaj përmesoj hapsire, që ta leni ibadetin që Allahu azhjel ju ka obliguar me te. Këtu e në njësa peshenjeve kryesore, edhe pse ka të shumëta,
shenjave kryesore të njeriu serioz, të njeriu ambicioz, të njeriu të zellshëm në jetën e kësaj bote, ati që don me kontribu, ati që don me bëu me qenë dobishëm për veten e tij dhe për mesin ku jeton, ai që me të vërtetë e ka kuptuar në dëshmërinë e kësaj feje, ai që me të vërtetë e ka kuptuar seriozitetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ai që me të vërtetë e ka kuptuar jetën e tij, jetën e shkurtër të jetës së kësaj bote që ka kuptuar, ai që ka kuptuar ajetet e Kuranit, ai që ka kuptuar fjalën e Allahut azhajal kur thot surën At-Tariq, kur e përshkruan Kuranin thot wa ma huwa bil hazl, wa ma huwa bil hazl, nuk ka ky Kuran hajgara, nuk ka ky Kuran loj, nuk luhet me hub kohë në këtë Kuran, nga se ky Kuran është plot seriozitet, i tëri ky Kuran është seriozitet, i tëri ky Kuran është punë, është zell, është ambicie, është vullnet, është lëvizje. Prandaj duhet ta kuptojmë si të tillë. Ata që i kanë këto cilësi, që i përmendëm, ata kanë kuptuar këtë Kur'an çfarë duhet. Përndryshe, me propaganda, me fjalë nuk vlen. Nga se Allahu e pam se çka thanë në fillim, na e demantoi çdo propagandë, çdo thirrje të rrahshme tonën, duke thënë lejse bi emanikum, nuk është me çefet e juaja, wala bi emani ehlil kitab, as me çefet e ehlul kitabit. Le të pretendon kush ka dhënë. Burrat e vërtet, ata muslimanë të vërtet, ata që janë serioz të vërtet, ku e dëshmojnë vetveten e tyre në punën e tyre. Men ja amel su e njut zëbihi, a që punën keq, që atë keqën këmë gjithë, a që punën mirë, do të gjenë shpëllimin të kallahu, subhanahu wa ta'ala. Si të jemi serioz, qëka të veprojmë, qëka të bojmë që të jemi të atil qëfara, qëfara u të cekë më lartë, që me të vërdej gjdo dërës e kemi ndëgju, sa dërës e kemi ndëgju, edhe sa është shkala e seriozitetit tonë dhe këtune dërësëve. Kush për neve i ka shkru ato fjallë që janë përmen, ato pika që janë përmen, edhe mundohë që t'i aplikan dhirë në Ramazanin që vjen, ose t'i bon program dhirë në Ramazanin ashëm, ka bo strategjit së saktuar, donë me zbatu ato që ka e ka mësu. Kush e ka bo këtë pun, aja është i serios, aja është i suksesrëm, aja është muslimani mirëfirt, aja dhe të gjenë suksesin për Allahot, subhanët e për ato që ka e ka ndëgju. Nëse nuk jemi të tilë, se të arrim dhirë atje, ja po i përmen në disa pika që në ndihmojnë të jemi të tilë. Pika e parë, të kërkojmë mbrojtje tek Allahu azza wajel, të kërkojmë ndihmë tek Allahu subhanahu wa taala, sikur se ka kërkuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur se ka duke thënë Allahumma inni a'udhu bika min al-'ajz wal kasal, o Zot më ruaj, o Zot më mbroj nga paaftësia edhe nga dembelia. Subhanallahu, sa dua e madhe është kjo. Njeriu për me kryeni punë, çdo elementë që e pengojnë, që nuk e lënë me kryeni punë, nuk e lënë me qenë aktiv. Dy janë. Ose paaftësia don më e bë po smunët, apo ose dembelia, mund me bu, po s'don me bu. Të tre element që i pengon, a ka? Ska. Për këtë në dy element nuk ka kërku mbrojtje pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi. O Zot, mund orujum që asnjë çështje mos më pamundson me bu punë të mira, wal kasali, edhe nga dembelia që mos jetë shkak që mos kry punë të mira. Të bën dua, sikur se ka bu dua pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E dyta është me lon gjunat, me lon mëkatet. Kuptojeni se çdo gjuna është një peshë e rënë në trupin tonë që të pengon më ngrit, të pengon më uqu, të ngadalëson shpejtësinë tënde në zbatimin e rregullave të shariatit. Para mendoni një njerëz që është atlet, që vrapon, edhe parashihen ligje dhe i thonë sa gabime që i bën gjatë kësaj olimpiade, do të ngarkohesh me kaç kilogram hekur. E para mendoni ky njerëz se si ruhet që në finale mos të ketë 100 kilogram hekur se s'u vrapon, s'u ngritet me marr pjesë në gara në sens, lep që menzon vendin e parë. Edhe ti i kështot njëtë në kësaj bote. Sa të bën gjinohë, ke ngargu hekur, ke ngargu qelik, mbi trupin tënë që të pengan më ngrit, me kon aktiv, me kon i zelshëm në zbatimin e ligjit e Allahut subhanahu teala. Sa ma i lirë për mëkateve, sa ma i lirë për harameve, gjdo haram qofta, i vogël apo i madh, gjdo fuqi, gjdo energji, shtes në rrugën tënde të seriozitetit. Pa i lirë i mëkatet. Shikoni surën Taube, ata që nuk kanë dashur me shkuën luftë në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se si gjunat i kanë rëndu kur ka ardhur koha me shkuën luftën e Tebukut, atëherë kanë thonë la tanfiru fil har, mos dilni në xhag, mos dilni kështu, mos bëni ashtu, mos shkoni në fitnë atje, sprov keni mos provu. E kështu me radh, kush kanë qenë këto persona? Ata që kanë qenë munafika, dyftisha, nga se mëkatet i kanë rënë, pastaj çka kanë ndodhur? Edhe një xhag, ndërsa minimali kësaj bote që nuk krahasohet me zhegun e xhehenemit, i ka qenë pengesë që ata mos jenë aktiv, mos jenë serioz në përgjigjen e tyre ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çdo mëkat, dije, çdo mëkat të bën më të rond, më të peshum që ta krysh adhurimin dhe Allahut subhanahu wa taala. Prandaj ka ardhur njëri te Hasan al-Basri rahimullah dhe i ka thonë wallahi shumë po kam qejf më shumë fal natën, shumë po kam qejf më fal namaz natën, po s'po moj. Nuk po më uquhu më fal natën, atë shikoni se si e ka këshilluar Hasan al-Basri, na këshillon gjithë veneve.
Mua dhe juve të gjithë në këshërën Hasan al-Basri duke thonë, i ka thonë, la ta asihi bin nahar, ju qimu ke bil lejl, i ka thonë, mëse kundërshtot ditën, aj qënë vetë natën. Mëse kundërshtot Allahun ditën, mëse ba Allahu gjuna e ditën, aj ta prish gjumin natën vetë, dëbën të leqe me dalë gjumit ju natën. Mi po çka në kupton e kundërt e kësaj, nëse ti i bën gjuna Allahut azza wajel ditën, ato ngarkojnë ty, ato ta shtojnë peshën ty edhe kur don më uqu bosh iron, neglizhent, smunjë dhe hapen me qit për para, nuk mundsh as syt me i qil drejt dërzimit për me kry adhurimin te Allahut subhanahu wa taala. Prandaj lej mëkatet, mëkatet janë pesha e rënd e panevojshme që të bën me ngjecë në rrugën tënd drejt Allahut subhanahu wa taala, edhe kundërta çdo largim i mëkatit, çdo hedhje e mëkatit, çdo istikfar, çdo tauba, nuk kupton largimin e peshës nga trupi, edhe pastaj bësh më i lehtë për me zbatuar ato çka është e kërkuar prej tij dhe me qenë serioz në jetën e kësaj bote. Gjithashtu ajo çka të ndihmon ty të jesh i till është shoqëro me një serioz. Mos rrim ata që mbajnë habxhi, mos rrim ata që sa ar ki ambicie, sa ar ki u vëllai me kënë pothat, lebra Allah ile se kësosh vakti tash, nuk ka shkoa kështu, nuk kena mundsi na, nuk bën kjo çdo arë çka, ti mbytin edhe ambicet minimale që ki, ti mbytin ty ato ambicie. Mos rrim ata njerëz, ngasë na nuk kemi ambicie sa kodrat, nganjëra edhe ambicie minimale që është, nëse lansohet në shoqërinë ku nuk duhet, ta mbytin ata ambicie dhe mbetesh sikurse janë të tjerët. Zgjidh për vetë shoqëri që kontribuan, zëtë për vete shëqëri që të ndihman me etë në rrugën e Allahut, azogjel, zëtë për vete njerë të cilët gjdare, ambicën të ndë minimale, e rritin e bëjnë maksimale, thënë Allahut shpërbleft, mirë është ke ide, hadet e këshumë që me realizu, si me ndihmu fesë Allahut, azogjel, si me ndihmu filan vlatë, filan motrë, si të ndihmujnë familjen, shtëpej gjdare, me ndonë janë aktiv, rrimet të tilë që të ndihmujnë ty të jesh aktiv. Edhe gjithashtu, rre edhe me ata që kanë qenë të tillë duke lexuar rastet e tyre. Një ditë ka qenë Abdullah ibn Mubarak duke ndalë me shokët e tij dhe u ngrit për njëra, u largu nga shoqënia e tyre. Mungoi disa çaste për nga ata dhe u kthy. I than ku ke ja imam, o hoj ku ke? Tha kesh natë me dopi sahabeve. Ju çudit. Kon sahabët u ndjekë 200 vjet që ai të fol. Tha lexova rastet e tyre dhe jetova së bashku me ta. Lezoni rastet e ulemave, lezoni rastet e burrave të mëdhtë të këtij umeti që asnjë ndoshta sekondë të kësaj bote nuk e kanë kalu hoq, nuk e kanë hub. Se mos flasim me orë ose me muaj ose me kështu me radhë. Një prej dietarëve që vet do thotë kam dëgjuar për fjalët e tyre që kanë thonë, do të janë gjallë në këtë kohë, kanë thonë, "Wallahi unë e vlerësoj veten time ose unë e këshilloj veten time me sekonda." Me sekonda. Të sa që kur të më vjen faktura e telefonit, e shikoj se sa sekonda kum fol tepri që mua na është mos ti fol ato sekonda. Kanë këtë kohë këto njerëz. Kanë këtë ku njerëz të cilët ndoshta kanë me miliona pasuri edhe kanë njerëz të tillë që janë të njohur dhe dihen ndoshta në vendet e muslimanëve në këtë kohë. Të kanë pasuri të mëdha, obligime të hatashme tregtare këtu me radhë, megjithatë çdo të ditë e bojnë hatë me Kur'anin. Ai që don ka mundsi. Prandaj lexoj rastet këtyne, interesohu për ta, rri me këta nëse ke mundsi, nëse ke mundsi lexoj historinë tyne çka, që të shtohet ambicia, që të shtohet ty vullneti, edhe të shtohet ty mësimi se si të jesh në jetën e kësaj bote, në zhvillimin e shpejtuar të çdo sajnë në këtë botë, të jesh aty pjesë e këtyre zhvillimeve, e mos të jesh ngarkesë dhe barrë e këtyre zhvillimeve. Gjithashtu, ajo që na mundson të jemi serioz, edhe të jemi sigurt se u cek, është ta dim se rahatia nuk arrihet me rahati. Xheneti me gjumë arrihet, as me pushim. Prandaj, kur i ka thonë një nga selefi, ulu edhe pusho pak. Pushe e shpirtin tonë për nga se shumë jelodh, i kanë thonë pushimin e shpirtit për du. Unë e po lodhë në tash për me pushu nesër, nësa ata që sa të pushojnë nesër kanë mu lodhë. Nesër kanë mu lodhë në ditë në gjykimit, kanë mu lodhë me logari, kanë mu lodhë me vepra që sa të nuk i kanë kry, kanë mu lodhë me gjehnem Allahun në rritë për ti. Ata që janë lodhë në këtë botë, kanë me pushu në gjenetin e Allahut subhanu tala. Prandaj, aj që danë rahati, aj që danë pushim, aj që danë arritje, sukses, duhet mu lodhë. Aj që danë me arrit pushim, me pushim e pa mundshme është. Këta ligji Allahut në kosmos edhe në tokë edhe në njerin çdo kund e refuzon, s'ka mundsi. S'ka mundsi me pushim, me arrit pushim. Mirë, po çka me sakrificë, me mund edhe me lodhje arrihet pushimi, sikur s'na ka garantuar vetë Allahu subhanahu wa taala. Kush punon këtë botë, apo kush lodhen këtë botë, i takon xhenetit e Allahut subhanahu wa taala. Pa kjo bindje jota të mëson ty që s'ka mundsi sa të pushon, dije se është në llogaritë pushimit real nesër. Sot pushon sot, dije se jetu e hongër pushimin e të nesëmit, e të mastesit, e të saj kua që është dukar. Sa ma tepër e mbush të sotshmën, dije se i duke i ofru vetit një luks për pushim për nesër ma tepër. Kjo është ligji Allahu Azza wa Jalla në jetën e kësaj bote. Edhe
gjithashtu ajo që ka të mundson edhe me të e përfundojmë, që ka të mundson që të jesh i tillë, që të jesh njëri serioz sikurse e cekëm, është që gjithare të ashtosh vedijen, të vedisur sa më tepër në lidhe me obligime që i kinë dhe islamit. Të vedisur gjithare se qëfar obligimi ka mund dhe këti umeti, dhe këtyre muslimanve. Dije se gjitha të mirë që Allahu të ka japë. E kjo e mirë është e përgjithshme. Nëse Allahu të ka japë fuqin, të ka japë Allahu mendin, të ka japë Allahu gjuhën, të ka japë Allahu oratorin, qëka të që të ka japë Allahu azogjel, duhet se ti si vetëdijshëm që ta shfrytëzosh në dobi të islamit. Përndryshe, do të jetë argument kundër ti edhe dënim tek Allahu azza wa jall kjo begati që Allahu azza wa jall ka begatuar me të. Prandaj vetëdia jote se cilla është pozita jote në këtë umat, të bën që çdo ti je serioz. S'ki kohë menuar për çështje të tjera. E ke kuptuar se të ka jap Allahu nimetin e caktuar. Çdo herë mendon se si më aktivizoj këtë nimet në atë çka e kërkon umeti, çka e kërkon koha sot. Për shembull, të ka jap Allahu azza wa jall mundësi me kuptu transakcionet e tregtis, ekonomisë, e kështu me radhë. Ka jep Allahu mundësi. I kupton këto ndryshime. Mundohu çdo herë që nxjesh ato çdo tre që bëhet, çdo malverzim, çdo mashtrim që ti vetëse musliman që mos bin ato çështje se s'ka mundësi mi kuptosh çdo kush. Malverzimet e bankave, mashtrimet e çarshëve të ndryshme bankare, këtë musliman s'ka mundësi mi kuptu. Ti je në fakultetin ekonomik, studioj, mësoj, këshilloj musliman tjerë pastaj. Ti në informatikë, në kompjuter, kështu me radhë, për cilë internetin, për cilë zbulimet të tjera, edhe mundsohu që çdo zbulim që ka dalë për sherr të kthesh në hajër, të kthesh në të mirë, të kthesh në dobi të muslimanëve. Nëse ata e kanë qitë filan program me luftu islamin, me luftu moralin, ti ktheu, shfrytëzoj aktivitetin tonë, shfrytëzoj aftësinë tonë, me shfrytëzu në dobi të islamit. Kjo vedi e të bën me kon serioz. Kjo vedi e të bën që çdo herë me kon i nxon, çdo herë nuk i kohë për çështje të thjeshta, për çështje të kuota me hub kohë me njerëz të thjesht. E kjo është vlerë për çdo kan, edhe për njeriun që është më i thjesht, nuk privohet nga kjo çështje. Çdo sa që Allahu azza wa jalla ka mundsu, nuk ka njeri që Allahu nuk e ka lënë pa diçka. Nuk ka njeri që Allahu s'e ka beqatu me diçka. Mi për çka duhet me kërku, për çka je i aft, për çka je ki mundësi me kontribu, kur të kuptojsh, pastaj lipe vendin tonë në këtë umet dhe kontribu, si kur të ka kontribu plat musliman. So musliman ka kontribu për shumë mira që nësot i gëzojmë, si audi me emnina, mi për çka e gëzojmë ëmbëlsinën e punës dhe e mundit të tyre. Apo, so musliman na nuk ja njohim emrat, psa sahabe nuk e dinë se as ku kanë vdek, as varrezat nuk ja udim, mi për çka islami i tyre sot gëzohet, puna e tyre sot shihet e kështu me radhë, çdo kush me kuptu vendin edhe rolin që kanë këtë botë e pasaj të punon në bazë atij vendi, në bazë atij roli, çfarë ka kërku Allahu subhanahu wa taala. Çdo kush ka aspekti i tij, çdo kush ka vendi i tij, çdo kush ka mundësia e tij, kudo që ti je, çdo vend që gjendesh, mundohu që atë vend të shfrytëzosh, atë pozitë të shfrytëzosh për dobinë e muslimanëve, për dobinë e islamit, e nuk e dinte se ku vijnë rezultatet. Mos thuaj se është pak. Çdo që të bësh, Allahu e bën të madhe. Allahu e rrit, sikur të thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e rrit Allahu çdo punë të vogël, e rrit derisa e bën sa kodra e Uhudit. Sa punë të vogël ti nuk të kërkosh, një punë thjesht e bën për një musliman. E don Allahu azhajal ditën e gjykimit të bën sa kodra këtë punë, kryen punë ty. Kur dhe para Allahut subhanahu wa taala. Elusim Allahun azhajal që ta bën më të vërtet serioz, ta kuptojmë natyrën e kësaj feje, ta kuptojmë realitetin e jetës tonë, ta kuptojmë realitetin e sfidave me të cilat ballafaqohemi këtë botë, edhe të mundojmë që sesli të kontribuojmë në mesin ku është, mos të jemi sigurisht barr e tjerëve, mi po çka të jemi ata që i bartim të tjerët, të jemi ata që i kalojmë të tjerët nga e keqja në të mirën, sikurse edhe pa mbyllur këtë ders me një fjallë që ka përmen një mendimtar i njëri islami kse kohë, thot, sa rrin edhe e shan terin, sa rrin edhe ofendon realitetin, e ofendon terin, thot, ngritu edhe ndezin një qirin këtë terë. Sa rrim, kom kryq edhe shajm musliman kështot, ja që përbon Izraeli, që përbon kja, aja, kështu më radhë, sa e shajm këtë terë, këtë kaos, ngritu edhe ndezin një qirin këtë terë, nuk e dindi se sa të mundësën Allahu të bën dritë kë qiri. Prandaj çdo kush mendon nga një çiri për muslimanëve do ndriçonte kjo botë me islam edhe me Kur'anin e Allahut dhe me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun ne fal me katët tona, edhe me kaq që përfundojmë edhe ty elus Allahun azhajal që me të vërtetë ju gjojmë çdo herë në hajër e me të mira e t'ju urun Allahu xhalla wala kudo që t'jeni, t'ju mundson që t'jeni besimtar të mirëfillt, të jeni dritë për të gjithë ata që nuk e kanë pa dritën e islamit. Të takojmë Allahun ashtu sikur se ka kërkuar Allahu xhalla wala pej neve, edhe kur të takojmë atë të jetë ai i kënaqur me neve. E për çdo gabim apo lëshim kërkoj falin nga Allahu azza wa jall, nga se kjo është pasojë mëzdituris tonë.
edhe është pasojë dobësisë tonë njerëzore, ndërsa edhe të kundërtën, pas kësaj çdo mungesë apo çdo mos aftësi për me shtjellundin e tim, lutë Allahu azhajal të na fal, edhe pasaj edhe ju të na bëni halal për çdo marrje të kohës apo për çdo ndoshta fjalë të tepruar. Allahu na i fal mëkatet tona, wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslimen kathira.